Bujqësia është një segment i rëndësishëm në Kosovë, ndërkohë fermerët nga zonat e ndryshme sjellin produktet e tyre në treg për t'i shitur. Tregu mobil tek Bill Clinton, Prishtinë është një vend i rëndësishëm ku ata mund të ofrojnë produktet e tyre për konsumatorët. Na zgjuhëm pak herët, na vinë më pragadit të për tregë edhe që i kemë sirat na dhe kështëm vështë hapër që punojmë, i kemë dhe më thonë të prodhimet që vinë tri herë një aftë në tregë, i kemë të martën të sheshi zerë pajaziti, i kemë të të mërkurën, i kemë të bilë kilim të uni, edhe në tajten e kemë... Sa po fanë përfitime prej këtyve tregut? Po është e mirë, kjo neve në ndimë shumë, se ta shumë su dhe qytetarë të me prodhimet venit. Edhe kështë, po, kaloj mirë, edhe kër i morën kështë i prevojnë atëm, do matët e këtu, spejtët të thojnë shumë të mira, jënë të fresta në i bim. Cilat produkte ndoshta i mbjellëne ju vetë? Në produkte të i mjedhëm të gjitha ka pak, se nuk ju na fokusu kështë vishë me një prodhim dy, po i na bo pak ma shumë prodhime, se këtu na lypen ma shumë qashtu, edhe i mbjellëm të gjitha ka pak, tri herë një aftë e shesëm të në tregën kryet qytetit, edhe kur na bojt ka një sasi pak ma shumë, ka një herë e shesëm në për market e kështu, edhe në herë në tregë të malë me shumë. Sa është ndoshta puna e bujqësis e mirë? Është e mirë, po duhet me dosht të më dhëmë punën edhe me punu pak ma sirizisht, se do në angazhem, më ndësht pak ma i malë, po kur e dë punën edhe ja delë. Puna e klimës pak që ka ndryshu, puna e breshit është pak rëzike që është ma i malë, po ka dhe kështë sfida ka, po ja dalim prapë se prapë. Cila është ajo shpresa ndërsa që më bën gjallë dhe vazhdoni punën? Shpresa është vullneti është pak, kur e ki vullnetin, se nuk e ki gjithë çdo vit njëjt, po nai vetë shkon më mirë, nai vetë shkon më pak na shta ka fitime, po mirë apo atë mirë është. E ju punoni vetëm apo edhe me familje? Me familje na punojna, është viti 12. Apo? Që e kena bërë, kjo është biznes familjar, kalojna mirë, është mirë. Qa po shqitet qëtash në qëtë ku mas shumë të ndërshta? Ta është i kërkujnë pak speca qytetar, pak ma shumë, se pragaditën për të shia, do matë ashtë. Cilat janë ato komentet ndërshta të njerëzve kërë shohi në këtu gjithë shka që është bio, ndërshta që rritet prej serave? Se kërë njerëzë, edhin kërë i blenë, si do mësë do matët, më këmë pas rastë, më ka dhonë një se nuk pëmëj me gjithë do matët mira dhe kërë i kanë marë, i kanë prëvu, ka ardhë javën e ardhshme, po ardhë njëri që të keshë shumë, ka ardhë, ka dhonë shumë e mirë do matët perfektja, kërë i kanë prëvu edhe i kanë vërdetu që e shumë njëra. Kjo është një mundësi e mirë për të promovuar bujqësinë dhe punën e tyre të palodhshme, ani pse disa prej tyre janë edhe të vjetër në moshë. Ai një lutë që shpë kalani? Valla, mirë, pak palodhme, mi plakve palodhme, po kina qeme përnuë, po palodhme. Sa vjeqar jene? 75 vjeqar. Nësa jeni zunë, sa e këni njës ditën satë? Që të këmi mri në ora 7, atë është bja mi qohë hera dhe në ora 4, mu pregatitë. Zë ditë gjoni në ura 4, a? Po, 4, dhe ditë. A munden, ja? Po, 4 qëmi, ta është kërtu me një ditë, ata tërë, vëllë, të do bimë të stene për dritë, lama, vëllë, dhe ka ditë me. Produkte të qajit, qajin, a? Edhe përime, që pudra, domate, patate, tjera. Kur fillon puna juj, në cilën muj? Po, ta është, pej prilin, fillon me dalë të lullat e qajit, edhe bimë mjekësore, lulla, qaj, këto sene. Për çka shërbim, për çka janë të mira këto? Po kemi qaj blinit, qaj të malit, të vështë relaksuose për ftofje, për kallë, e kemi bimë shëruose, kantarion pëllimi, barë pëzmi, shërbela, kantarioni, këto jajnë. Qëka shërojnë këto? Po shërojnë të tensionin, shqeqerin, i njërën gjakë, për shamull, mullat e egra, i njërën gjakë, të mullat e egra. Aroninja, qashtu edhe këtu. Po ju vetë a i përdoni këtu? Po i përdojnë me vetë, vola. Nërsa që e kini ta shëndetin e halot mirë edhe? Po, i përdojnë. Edhe që mundeni me punu, nërsa janë falë edhe këtyve? Po, që kynë e bimve, po, kynë i falenderojnë, po. Sa është mirë, ndoshta këtu që po delin në treg edhe i po jeni ma ofër të qytetarve?
për këtë treg ne kam mundësu komune, falenderojmë për këtë treg, i bjen tretrat edhe i marrin prapë, edhe pa pagesë e kemi. Sa po ka njerëz të interesum me ble? Jo, njerëz ka të interesum shumë, bëri kove të puni për pandemisë e kënej, të bimë për ble fort, një të interesum, po. Dili, në cilin mosh keni me vazhdu me punu? Për 7 muaj që të s'naj në heq, po. Për 7 muaj me jetë që shtë po. Cila është një këshill, dërsa që i kështë këshillu të rinë që me vazhdu punën edhe më s'mu mdojnë? Po të si që dhe që të punojnë sa ma shumë, e të interesuar për këto bimë mjekuse, për këto bimë të ka dhe lidhë literaturë, me blimë me lëzdu e shashtërojnë, që dhe të bimë për shtas me helmuse e tjera. Po i është bëjësia punë në latëshme, po ama. Vullnete. Kur të ka rezultate mirësht. Sa po keni rezultate dhe sa po keni fitime prej kësa punë? Po më vërët prej vitit, prej kohës, prej... Kur po është viti i mirë, po buen produktet mirësht. Nga njerë nuk ka ose i prish farë bresh, një farë ta qënë krejt vitin të hupë. Cilat produkte i mbjallëne? Unë ma shumë merna me boronit, me orra, me... Thona, mullë, dorë, gati të gjitha. E prej cilët vetë keni fillu që sa vite, ndoshta merrem me këtë punë? Prej si jëmë le. A keni edhe bashkë dhe familjen që ndoshta ju ndihmon, apo punoni vetë? Po, sigurisht, ja kjo punë vetëm zbot. Qa ju kam bajt ndoshta me punu këtë punë për kaqë shumë vite? Po, të monë nevoja, vullneti, me diçka duhet. Sa po jenë të mira këto tregë, ndërsa kur po delni edhe po jeni ma ofër të qytetarve? Sa po kanë përfitime? Që këtë tregu mobil në ka pështu se në këshë mujtë prodhimet edhe me ishitë për në gjodhe në tregë me shumicë, atje po atje dush me i dhonë gjithë shmimi. E këtu sa do ku do pak jam nëzirin vleftën ma shumë. Sa ndërsa e kanë punën ma të vështirë këto frutat e në ta pas edhe ndërsa dhe dëmtohen letë? Po ja, këtu do të mi ishitë mrena dite. Si të mbetë për nesër, ajo vesh thuja zhynë ma. Cila kishme qenë një këshill ndoshta për të rinjt, për me dashë ndoshta sa ma shumë punën edhe me punu edhe pse jo dhe me bujqësi? No, alaj këshilla unë e japë sa dush, pa ata s'përdojnë. S'përdojnë dhe duha. Ja, nuk përdojnë të rritë mon bujqësi, i pak ti. Bujqësia përveç një punë e mirë është gjithashtu një burim i rëndësishëm të ardhurash për ta dhe për komunitetin.